Është një këndvështrim si pas partisë socialiste apo majorancës. Pyetja që ngritë sot, përderisa dy institucionet më të rëndësishme të vendit, presidenca dhe kryeministria, komunikojnë me njëri tjetrin vetëm përmes televizioneve, nëse s'quhet krizë apo çfarë do të quhet, duke quajë një marrëdhënie normale mes dy institucioneve më të rëndësishme të vendit. Pyetja që ngrihet tani është çfarë mund të bëjë dhe çfarë do të bëjë presidenti. Presidenti ka ftuar qytetarët. Çfarë do bëjë me këto njerëz? Përveç se do flasi, dhe ajo që do bëjë ndryshimin do të jetë pjesëmarrja. Mendoj që ftesa që presidenti ju ka bërë njerëzve nuk është një ftesë për kryengritje të armatosur. Besoj më shumë se do të jetë një lloj matje forcash. E keqja ka qenë që në mënyrë sistematike, kur konflikti ka plasur në sipërfaqe, palët në vend që të gjejnë zgjidhjen e problemit kanë bërë marrëveshje. Dhe marrëveshjet kanë qenë gjithmonë në dëm të institucioneve dhe në dëm të interesave të vendit dhe të qytetarëve. Marrëveshja ka sheshuar problemi për momentin, ka kënaqur të dyja palët, duke ndarë pushtetet dhe duke ndarë institucionet me qerasjen dhe njëri tjetrit, është mbyllur. Okay. Dhe një problem që nuk është kuruar, ka ardhur dhe gjithmonë, sot jemi në kushtet kur duket se në horizont nuk ka gjas për të patur marrëveshje. Ilir Meta në fakt është një pozicion, një thirrje e presidentit, është një pozicion pasur një marrëveshje me vështirë, sepse majoranca është duke punuar për ta shkarkuar. Po pra, kjo është pyetja. Ilir Meta, nëse shkarkohet si president, do të jetë thjesht një qytetar i nervozuar, opozitar kundër qeverisë. Dakor, por ka një gjykatë kushtetuese që vendos dhe për këtë. Edhe për rastin kur presidenti, në rastin që mund të mendojmë që mund të shpërndajë parlamentin. Presidenti nuk e shpërndan parlamentin. Presidenti prapë në gjykatë kushtetuese. Presidenti nuk e shpërndan parlamentin. Parlamenti mund ta shkarkojë presidentin, por është gjykata kushtetuese që vulos, e cila nuk është. Debati tani është që majoranca sipas presidentit do ta bëjë gjykatën kushtetuese në mënyrë të tillë që ta kontrollojë që kur shkarkoi presidenti, gjykata kushtetuese ta volos këtë vendim. Dhe presidenti po nxiton të pengojë këtë proces. Pra, është një luftë e të dyja palëve, me sa duket, dhe presidenti po tenton të zbresë në rrugë me qytetarët, më shumë se sa përpjekje për të shpëtuar kushtetutën, unë ndruhem një përpjekje për të treguar forcën që presidenti ka me pjesëmarrjen e njerëzve për të shkuar sërish tek ajo që din të bëjnë më mirë. Dhe presidenti është ai që ka ditur, ka treguar që di ta bëjë shumë mirë marrëveshjen edhe kur lufta ka qenë ndezur. Dhe nëse do shkohet sërish ke marrëveshje, kujtojmë 2016-ën kur votuan me 140 vota në 2 marsin e shikoj më shumë si një lloj demonstrimi të forcës apo të mbështetjes që presidenti ka në popull.